Imram amici te an eritej. Sonte në këtë emision të 46 do të trajtoj atë përkujtim të datës 27 janar të vitit 1945. Kjo datë është shpallur në Gjermani dhe më vonë edhe në Bashkimin Evropian, por edhe në shumë organizma të tjerë si dita e Holokaustit. Në fakt është çlirimi i kampit Famkeq të Auschwitzit. Kampit Famkeq, vrastar, simbol të Holokaustit ose në gjuhën ebraishte Shoas. Ushtria kuqe me datën 27 janar të vitit 1945 hynë në kampin e Auschwitzit dhe gjenë vetëm 7.000 njerës të cilët ishin në fundin e tyre të jetës, të cvillitur, të dhunuar, të dobësuar, krejtësisht në fund të jetës tyre. Mijëra të tjerë, ose 60.000, ishin larguar në një udhtim famkeq për në dy kampe të tjerë të tërhequr nga nazistët, dhe udhtimi i tyre kishte përfunduar me 15.000 të vdekur. Në të vërtet, Holokausti vjen nga, si terminologji, vjen nga greqishtja e vjetër, që thot djegje e përgjithshme. Është një nga veprimet më mizore, më pa krahasim në historinë e njerëzimit që ka ndodhur pikërisht këtë 74 vjeç më përpara, ose në vitin 1945, por duke filluar nga një mizori e një mendimi kriminal në kokat e udhëqes partisë nacional-socialiste ose naziste në Gjermani, duke nisur që nga Mein Kampf i Hitlerit dhe duke u përkrahur nga Feldmarschall Göring, nga shefi i ideologjisë e propagandës Goebbels, nga shefi i SS-ve Himmler, nga shefi i partisë Bormann. Të tjerët mas tyre janë vetëm zbatues të asaj që u konsiderua me mizorin e një propagande dhe ideologjie të çfrenuar kriminale zgjidhja përfundimtare. Unë jam djal i një personi, një luftëtari të rezistencës, i cili ka qenë në kampin e përqendrimit gjerman nazist në Prishtinë. Sigurisht ky kamp nuk ishte kamp çfarosje. Ishte një kamp pune, kamp ku ishin të burgosur komunist, por edhe kundështar të regjimeve fashiste dhe naziste, njerëz të cilët nuk ishin dakord, jo vetëm me pushtimet, por edhe me mizorit që po ndodhin, kundështar pikërisht të fashizmit dhe nazizmit. Normalisht që në jug të Evropës, mizoria nuk ka qenë e tillë, sidomos në Shqipëri, kjo lloj mizorie nuk është ndier. Në një farë mënyre, me të vërtet gjermanët ishin kalimtar, ose si të themi, më të but, më thojza, me atë që konsiderohesh edhe racë shqiptare, po njëkohësisht edhe territor shqiptar. Por nuk ishin kështu as me hebrejt, as me një pjesë të madhe të slavëve, as me një pjesë dhe përgjithsisht me romët, bile nuk ishin as me komunistët në përgjithsi, bolshevikët, socialdemokratët i futnin në një tenxhere, në një sahan si pas tyre, ishin njësoj, racat inferiore, bile edhe dëshmitarët e Jehovajt, edhe masonët, ata mjafton që të përcaktonin, ishin të vetë përcaktushëm, që ky njeri është i tillë, edhe mjafton të kjo që të shkoje në
në kampet e tyre të përqendrimit, të përhapura, sidomos mbas viteve 1939 në gjithë Evropën, mbas fillimit pushtimit të saj. Por Auschwitz ka një veçori, sepse në Auschwitz ka ndodhur masakra e jashtëzakonshme e popullsisë ebreje, e mbledhur nga pothuaj gjithë vendet që Gjermania kishte pushtuar në Evropë. Ata tentuan që në vitin 1933 dhe sidomos në 34-shin me ligjet e Nurembergut të krijonin predispozitën e jashtëzakonshme të zhdukjes së një kombi dhe një race. Në fakt është një holokaust, por është edhe një shfarosi. Dhe holokausti mund të ketë fjalën dhe mund të përmbajë shumë idenë e shfarosjes së hebrejve, por në fakt hebrejë janë shfarosur 6 milion sipas statistikave të fundit, kurse shfarosja masive me pikërisht ato raca të tjera dhe atë shkatërim njerëzor, vrasje deri në fund kriminale janë nga 15 milion deri në 17 milion. Në fakt Gjermania hitleriane nuk e kishte vetëm me racën ebreje, me një komb të gjithin, të cilin do të shfarosnin, ishin vendosur që ta shfarosnin, por dhe me shumë e shumë etni dhe racat të tjera të cilat i konsideronin inferiore dhe njëkohësisht kundërshtare, kundërshtar politik, kundërshtar ideologjik, etjer. Fillon me 1933-shin, ku filluan deportimet dhe largimet e hebrejve nga Gjermania, por kulmi mriti me natën e kristaleve, ku midis edhe lartësive naziste kishte një lloj për atë krim, për ato djegje, për atë masivitet dhune të ushtruar brenda Gjermanisë, kishte një lloj bie fjala midis Goebbelsit edhe Bormanit, ose po themi edhe Feldmarshallit Goering, kishte një lloj mosmarrveshje, sepse po ndodhte një diçka e cila prishte një farë mënyrë ekuilibrat në vetë Gjermaninë. Por në ndërtimin dhe fillimin e kampeve në Evropë, kjo mosmarrveshje era në mënyrë drastike dhe krimi mori një nga format më të larta, sidomos në pushkatimet masive dhe groposjet masive të njerëzve, sidomos në Ukrainë dhe në Bashkimin Sovjetik. Shefi i SS-ve ose Himmler ka pasur një nga vështirësit më të mëdhaja për të paraqitur botës në sy, me gjitha i nuk pytë për asgjë në këtë rast, sepse pushkatimin e 30.000 njerëzve, bje fjala në Ukrainë dhe në vëndet slave, me kaq mizori i një farë mënyrë nuk do të duronin edhe lartësitë mëdhaja, binin shumë në sy. E shpikja më e mirë ishin pastaj më vonë kampet, ku ishin edhe dhomat e gazit dhe krematorimi. E pikrish këtu hynë në loj edhe Auschwitz. Para se të nisë këtë diskurs, më duhet të them që në shtabet e përgjithshme dhe në lartësitë e mëdha të partisë, sidomos partisë naziste, diskutohej kjo lloj shfarosje e judaizmit, ose po themi hebrejve, e një kombi komplet edhe një race. Në fakt u bë një propozim i madh mas i parë vrasjet masive të kryera nga SS-ët në tokat e pushtuara, jo vetëm të hebrejve, por edhe të kundërshtarëve. Menduan që të bëjnë një zgjidhje sipas tyre më të butë. Dhe kjo zgjidhje më e butë qëndronte dhe ishte në faktin e sterilizimit të popullsisë hebreje. Nuk u pranuan një farë mënyre, nuk u pranua dhe u vazhdua me krimin e shfarosjes, duke u fshehur në disa raste, sidomos mas kampeve të përqendrimit që i konsideronin kampe pune. Auschwitz, në fakt, është pjesë territor i Polonisë. Gjermanët e kishin zakon që në pjesën perëndimore të Polonisë t'u vendosin emrat e tyre dhe jo ato emra polak. Auschwitz nisi me disa gazerma të ushtrisë polake,
të cilat u kthyen më një herë në pikën qendrore të kampit të madh të përqendrimit. Nuk ishte vetëm ai kamp, u ngritën edhe disa kampe në Gjermani, edhe në Austri, siç ishte Mauthausen, ishte në Austri, territorin austriak, po ishte edhe Dachau e Buchenwald që ishin bashkë me disa tjerë, të mëdhej se të vegjël kishte sa të duash, që ishin territorin gjerman. Auschwitz u përqendrua pikërisht për të bërë pikërisht shfarosjen e hebrejve. Nga 1.100.000 të shfarosur, të ekzekutuar në Auschwitz, rreth 950.000 janë hebrej. Pra, është në mënyrë, më vjen keq që e them kështu par excellence, po është vendi ku është bërë shfarosja më e madhe, masive, dhe edhe përqendruar e popullsisë hebreje, kryesisht e ardhur nga vendet e Evropës, nga Hungaria, nga Polonia vet aty. Gjermaninë pothuaj i kishin pastruar, por ato që kishin tepruar po ashtu i çun në Auschwitz, nga shumë vende të lindjes ku pushtimi gjerman kishte vënë kontrollin edhe përmi territoret në përgjithësi. Aty u ngrit Auschwitz Nish. Auschwitz Nishi kishte një nga emblemat e cila turpëron edhe sot e kësaj dite kombet e qytetruara. Në hyrje në Auschwitz Nishit ishte shkruajtur Arbeit macht frei, ose në gjermanisht frei, ose puna të bënd lirë. Në fakt ishte vendi ku me punë do vdisje, ishte vendi ku masa saj dere dhe në teritorin tjetër të rritur do kishte dhoma gazi, ku do ishte një shfarosje masive pa dalim gra, burra, fmi dhe pleqë. Nuk ka shembull tjetër në botë, në historinë e njerëzimit, e përsisë edhe njerë, që mund të krahasohet dhe që mund të përmendet me po të njëjtën egërsi dhe ritëm vrasje të njeriu nga njeriu. Nuk mund të ketë më shembull tjetër. Dhe bota e ka turpin më të madh pikërisht këtë lloj shfarosje, e cila bëhesh edhe e fshehur, por që shumë shpejt njerëzit tentuan ta zbulojnë dhe ta deklarojnë. Lufta e dytë botërore, turpin më të madh të saj e ka pikërisht jo vrasjen, pushtimin, thjesht luftën që bëhesh nga Gjermania hitleriane me kombe të tjera dhe vende të tjera sovrane, po ka pikërisht kampet e përqendrimit dhe shfarosjen masive. Auschwitz 1 u pasua me Auschwitz 2 ose Birkenau, ose Birkenau, që është me të vërtet thelbi i shfarosjes masive të njerëzit. Aty ekzistonin dhe furrat më të mëdha, aty ekzistonin dhe krematorët. Digjeshin njerëz të gjallë, vinin me trena, dhe popullësia, sidomos ajo popullësi hebre, klasifikohesh kush ishte për punë, dhe pastaj të gjithë të tjerët çoheshin afër furrave dhe afër dhomave të gazit, që nuk dyshoheshin se çfarë ishin në momentin fillestar, zhvisheshin si nga pasuritë që kishin, si nga teshat, si nga dhëmt e arit, si nga flokët, si nga gjyshlyqet, si nga këpucët, si nga çdo gjë që kishin arritur të shkretët merrin me vete, bashkë me fëmijët, bashkë me pleqt, ashtu edhe me nëna dhe me fëmijë, futeshin në dhomat e gazit dhe aty mbyteshin. Pran tyre veproren dhe krematorëve ku digjeshin edhe ku fomat. Vrasjet në punë të tjera që do punonin, pa tjetër që trajtoheshin shnjerëzisht, normalisht që shfrytëzoheshin për punë dhe afër bje fjala Auschwitz 3 ishte një fabrikë e prodhimit të pjesëve plastike, të gomës, dhe aty vdisnin njerëz, lishin pa ngrënë, në të ftoftë, barakat kishin një shtrat i cili mund të mbante dhe ishi detyruar të mbante 5 vetë. Historia e kampeve tila të shfarosjes masive, të eksperimenteve
mbi njeriun, është doktor Mengele, angjëlli i vdekjes, është pikrisht në Auschwitz, ai i cili bënte eksperimente kimike me trurin e njeriut, me trurin e fëmijëve, me trurin e pleqve, me shëndetin e tyre, ato që ishin persona me tmeta, jo thjesht mendore, por dhe me tmeta fizike, futeshin për të bërë pjesë e eksperimenteve, njësoj si kavje, por një pjesë e madhe tyre ekzekutoheshin në vend, kalonin me njëherë në çfarosje. Një histeri e tillë, një model i tillë, një po them në thojza, mrekullie kriminale në shfarosjen e racës njerëzore, nuk ishte parë dhe nuk është parë akoma edhe sot e kësaj dite. Nga mendjet e çmendura të shumë e shumë hitlerianëve, por sidomos të këtyre njerëzve që sa po përmenda, që fillojnë me Hitlerin, me Goering, me feldmarshallët e ndryshëm që kishte, me Himmlerin, shefin e partisë, Bormann, nuk ka krahasim me asnjë lloj pushteti sundimtari, tirani dhe diktatori në botë. Me gjaftotësi, me një kriminalitet të studiuar dhe të mirë trajtuar për sa i përket edhe dokumentacionit, ata kryen miliona e miliona, miliona të vrarur. Ka një diçka që duhet të them. Shpeshherë njerëzit që qoheshin nga treni direkt në dhomat e gazit nuk regjistroheshin. Kemi të bëjmë me një nga krimet më të mëdha, sepse dihesh që nazistët në statistika në mbajtje regjistrash ishin të jashtëzakonshëm. Por në Auschwitz, sidomos në Auschwitz 2, Birkenau, është bërë edhe ky veprim jashtëzakonisht kriminal, nuk janë mbajtur as statistikat e njerëzve të cilët janë ekzekutuar në dhomat e gazit dhe pastaj në krematorium. Janë munduar që ta fshehin për para botës, janë munduar ta fshehin para anglo-amerikanëve, pa kundështarët e tyre që luftonin. Bile ka dhe histori të një veprimi fantastik të një ushtari i anglez i cili ishte edhe i rob dhe që ka tentuar, që natyrisht që trajtoheshin ndryshe, ka tentuar dhe ka hyrë brenda kampit të përqendrimit me anë disa marifeteve sublime, po themi, për të kuptuar realisht se çfarë po ndodh aty. Nuk kishin idenë se çfarë po ndodh në kampe të tilla. Auschwitzin e shliruan ruset dhe sovjetikët dhe kishin zakone dhe të egzageroheshin. Por sot aty ka një muze të jashtëzakonshëm dhe ju ndërkohë do keni parë dhe pamje të një muzeu i cili tashi është më në jurisdiksionin e polonisë, e polakëve, cilët e trajtojnë me të vërtetë në mënyrë tepër profesionale dhe tepër rigoroze për sa i përket edhe koncepteve. Bile polakët bën propozimin në UNESCO dhe i hoqen edhe emrin kamp përqendrimit të Polonisë, sepse kuptohesh gati sikur polakët kanë bërë një krim të tillë, në fakt ishin viktimat e mëdha, jo vetëm për hebrejt polak, por edhe për polakët vetë. Kanë vdekur në për këto kampe rreth, në Poloni kanë vdekur shumë njerëz, por në sidomos në kampe kanë vdekur me 1,5 milion njerëz. Pra është një fatkeqësi e jashtëzakonshme që është aty, por gjithsesi ajo është një dëshmi e jashtëzakonshme e koshiencës njerëzore për të kuptuar se me të vërtetë deri ku shkon histeria e jashtëzakonshme e tiranisë dhe kriminalitetit ideologjik edhe politik. Në fakte, kampin e Auschwitzit e shliruan rusët, e shliruan sovjetikët, që në një farë mënyrë me Stalinin ishin pothuaj kaq kriminale dhe sa vetë gjermanët. Edhe ata kishin kampet e tyre të jashtëzakonshëm të punës edhe të shfarosjes. Kanë vdekur 20 milion njerëz, është një fjalë goje, pikërisht nga marrëzit, nga tiranitë e një tirani tjetër që nuk ishte kësaj radhe Hitleri, po ishte Stalini. Kurse Dachau në Buchenwaldin e kanë shliruar Amerikanët, kanë hyrë ata. Dhe ajo që ju ndodhi në kokën e tyre ishte një
ishte një daullë, një çmenduri e jashtëzakonshme kur pan skelete, mijëra skelete njerëzish të gjallë dhe mijëra skelete njerëzish të vdekur, të pushkatimeve dhe të çfarosjes në masë. Dhe ajo që bën, përveç të shqirimit e kurimit, shumë më mirë se sovjetikët, ishte dhe marrja e njerëzve nga qytetet afër, njerëzve gjerman nga qytetet afër për t'i ballafaquar me krimin. Disa me të vërtet, me sinqeritet thonin, ne nuk dimë se çfarë ka ndodhur këtu. Kur nuk ishin më larg se sa 50 kilometra, kur nuk ishin më larg se sa 30 kilometra, nuk dinin dhe nuk po kuptonin çfarë kishte ndodhur në afërsi të tyre me miliona dhe miliona njerëz të çfarosur. Gjithsesi, 27 janari i kaluar më detyroi të bëj edhe pjesën historike të një masakre të jashtëzakonshme, jo thjesht Shoa dhe Holokaust, që pa tjetër ka rëndësinë e madhe, sepse gjithë ideologjia hitleriane ishte drejtuar për shfarosin e hebrejve, por dhe shfarosin e kundështarve si politik, si racave të tjera dhe bindjeve absolutisht kundërta me një regjim banditesk kriminal si ai i Gjermanisë nga vitet 1930 deri me rënien e Berlinit me 9 maj vitit 1945. Sot Gjermania është një mrekulli ekonomike dhe demokratike e botës. Është ajo Gjermani që kur të gjithë fqinjit e saj ankohen për mirë refugjat, ajo pranon. Është ajo demokraci e jashtëzakonshme, e madhe e Evropës, më e madhe në Evropë, e cila zbaton pikërisht ligjet e demokracisë, pikërisht ligjet mbi të drejtat e njeriut, shumë më mirë se ca të gjithë kombet e tjerë. Dhe kjo vjen jo vetëm nga krijimi i ndërgjegjes, por edhe nga pesha e madhe e fajit. E një faji i cili me të vërtet ju ratë gjithë Gjermanëve. Dëmtoi Gjermaninë, shkatroi ekonominë e saj, la miliona dhe miliona Gjermanë të vrarë, shkatroi qytete, shkatroi pjesë të rëndësishme të kulturës dhe të trashëgimisë, shkatroi një vend të madhë, të begat, si që është Gjermania. E me gjithë atë një kombi t'il, edhe me fajnë e malë pikërisht, të ati momenti që unë, sa për fola, arrin tjetë komb rëndësisht i malë dhe për ma tepër demokratik i lirë i botës qytetruar. Me të vërtet që Gjermania sot me i ka dënuar, i ka shpërblyer një pjesë edhe të njerëzve të vuajtur nëpër kampe. Ka marrë parasysh fajet e mëdha që kanë bërë drejtues kriminal që ju kanë dalë në krye. Ju do të keni edhe narrativën time mrapa për sqarime akoma më të mira për sa i përket pikërisht këtij momenti dhe unë ju ftoj ta ndiqni këtë narrativ e cila ka më tepër fakte, më tepër shifra se sa këto që ka mundësi t'ju them unë. Ndiqeni.
Në vitin 1947, një akt i parlamentit polak themeloi muzeun Auschwitz-Birkenau. Aty ku ndodhen Auschwitz-i 1 dhe Auschwitz-i 2, pjesë të ruajtura të kampit më të madh nazist të vdekjes. Në vitin 1979, UNESCO e futi atë në listën e trashëgimisë botërore. Ky muze është vizituar deri më sot nga më shumë se 32 milion njerëz. Pas viteve 90 të shekullit kaluar, ai vizitohet prej më shumë 700 mijë vizitorësh në vit. Këtu shumë kush do të bindet se një muze flet më shumë se qindra e qindra libra së bashku. Britanikja The Guardian publikoi foto, video dhe shifra nga kampi më famkeq i ngritur në kohën e Gjermanisë naziste. 1.100.000 njerëz të masakruar në kamp. 960.000 ishin ebrej. 74.000 ishin polak. 21.000 ishin rom. 15.000 ishin rus. 10.000 ishin nga kombësi të tjera. 7.000 të burgosur u gjetën gjallë. 6.350 kg flokë të gjetur në kamp. 100.000 palë këpucë. 12.000 enë guzhine. 3.800 valigje. 350 uniforma të kampit. Po si që ndron puna në kampin që fillimisht, po të heqim rrethin me tela, të shtrihet parasysh në pamjen e zakonshme të peisazhit polak. Disa ndërtesa, një peisazh pasosur fushor. Nazistët e hapën këtë kamp në vitin 1940 në periferi të qytetit Oswiecim. Qishte shumë qytete polak që pushtuar nga forcat gjermane me shpërthimin e luftës dytë botërore. Godinat prej tulle që kishin shërbyer për ushtrim polake, por që ishin ndërtuar qysh në kohën e perandorisë austro-hungareze, qenë gati. Gjermanët e ndryshuan emrin e qytetit në Auschwitz dhe ky u bë emri i njohur i kampit. Në vitet në vazhdim kampi u rrit, derisa filloi të përbëhej nga 3 pjesë të mëdha. Auschwitz 1, Auschwitz 2, Birkenau dhe Auschwitz 3, Monowitz. Si dhe më shumë se 49 kampet vogla. Fillimisht këtu burgoseshin polakët. Më vonë, këtu vinin të burgosërit sovjetik të luftës, romët dhe të burgosërit nga vendet e tjera. Në fillim të vitit 1942, kampi u bë skena e vrasjes më të madhe në masë të historisë njerëzore. Me krijimin e kampit në Birkenau, pjesa më e madhe e ebrejve drejtoheshin drejt për drejti në dhomat e gazit. Është vlerësuar se këtu janë sjellë së paku 1.100.000 ebrej. Këtu që në cilë rrëth 15.000 polak, mbi 23.000 rom, 15.000 sovjetik, dhe mbi 10.000 të burgosur nga vëndet e ndryshmet e Evropës, pjesa ma e madhe tyre vdiqin këtu. Të burgosur i cilëshin me trena, dhe që në fillim ndahashin 4 pjesë. Një grup, rrëth 34-tat, shkonin në dhomat e gazit brenda pak orve. Këtu përfshieshin fëmijë, gra dhe grupi i dytë përdorëshin sklever pune, në pra fabrikat e ndryshme. Me 1.100 hebrej polak i shpëtuan në ndërgimin të kapit në Auschwitz-it fal industrialistit gjerman Oskar Schindler, në fillim për të punuar në fabrikën e tij pranë Krakovit, pastaj në një fabrikë që tashin ndodhet në Republikën Çeke. Grupi i tretë shkonte për eksperimente mjekësore në duart e një miku të quajtur Angjëlli i Vdekjes. Grupi i katër përbëhej nga gra që përdoreshin për të punuar. Në fund të luftës për të fshehur krimet, tu në Birkenau nazistët shkantruar dhomat e gazit dhe krematorit. Në janar të vitit 1945, kur hyri ushtria e kuqe, në kamp kishin mbetur edhe 7.000 të burgosur, pasi një pjesë e tyre më të forte qenë evakuar në një marshim vdekje për në Gjermani. Si gjithë kampet e përqendrimit, Auschwitz-i u ndërtua nga kreu i SS-ve Himmler. Si shtam, ndërtesat që u përdorën për kampin Auschwitz 1, më parë qenë kazermat e ushtrisë polake, kështu që nazistët nuk munduan shumë që të ngrinin atë. Kuptohet, rrëthimi me tela u projektua nga fillimi. Ndërtesat vazhdojnë të jenë në gjendje të mirë dhe pikërisht aty ndodhen eksponatet të ndryshme muzeore, u përfaqësohen vende të ndryshme që kishin burgosit e tyre në kamp. Shqipëria nuk është, ose nuk ka pasur përfaqësuesit e saj në këtë kamp, ose ka pasur në një numër të vogël, pasi për jugun kishte kampe të tjera, edhe Jugoslavia e Austria bënë pjesë në një muze të vetëm. Porta e hyrjes në Auschwitz 1 është foto e njohur si ikonë e këtij kampi, ajo që ka përsipër shkrimin Arbeit
Maç fraj, puna do t'ju bëjt lirë. Këtu kalonin burgosurit që niseshin për në punë, shoqëruar nga tingujt e një orkestre. Ndryshe nga ç'është përshkruar në për disa filma, shumica e breve ishin në Auschwitz 2, dhe nuk kalonin këtu. Auschwitz-Birkenau, në një tjetër ikon të paraqitjes së kampit, atë të quajtur porta e vdekjes, do të ndërtohet 3 km më larg. Në majt vitit 1944, trenat e mbushur plot hynin deri brenda kësaj porte. Ndryshe nga Auschwitz 1, ku ndërtesat qenë me tulla, në Birkenau shumica e barakave qenë prej drasë. Të burgosërit e ndanë një shtrat tip marinari me një mesatare prej 5 vetash. Dëshmi faktike të asaj kohe janë kutit boshet gazit Zyklon B, flokët e grave, valigjet dhe këpucët e personave të zhdukur. Në krematorium në Auschwitz 1, llogaritë që digjeshin 340 trupa në ditë, ndërsa në kompleks, kur u ndërtua dhe ai Birkenau 1943, mund digjeshin 4576 trupa në ditë. Pas ikjes nga kampi, nazistët për të humbur gjurmët i hodhën në erë, por dhomat e gazit dhe krematoriumi i Auschwitz 1 dëshmojnë të njëjtën pamje. Një filozof tha se pas Auschwitzit nuk mund të shkruhen më lirika. Të tjerët folën për fajin kolektiv. Sigurisht që duke vizituar Auschwitzin, njeriu del tmerrsisht i pështjelluar, që nga mendja deri ke rrëpullitë e tij. Komandanti SS i kampit, Rudolf Hoess, e ka bërë një përshkrim të detajuar të punëve në kamp, gjatë pyetjeve që u bën më vonë, si dhe në autobiografinë e tij. Ajo varë në hyrje të krematoriumit të Auschwitz 1 dhe tërëkëmshi i ekzekutimit mund të shihet edhe sot. Si mund të bënin veprime të tilla njerëz që kishin lexuar Goethen, Rilken, që kishin dëgjuar Mozartin, Schubertin? Kjo pyetje për njerëzimin ende nuk ka gjetur përgjigje. Ja disa emra që kaluan në këtë kamp apo u vrarë aty. Primo Levi, shkrimtar italian me origjinë ebreje. Robert Desnos, poet francez. Anna Frank, ajo e ditarit famshëm. Imre Kertész, shkrimtari nobelist i vitit 2002. Mu në mes të Evropës, gjithçka që e bërë me fshehtësinë më të madhe. Forcat aleate kishin marrë disa informacione, por vrasjet masive i kishin parë si të egzageruara. Gjërat ndryshuan kur raportuan dy të arratisur nga kampi. Forcat aleate filluan të lidhen me të vërtetat e Auschwitzit në mesin e vitit 1944. Pas kërkesës së një rabini slovak në majt vitit 1944, u ndërmor një fushat për të bindur forcat aleate që të bombardonin Auschwitzin apo linjën hekurudhore që të çonte atje. Churchilli urdhëroi që të përgatitej një plan i tillë, por sqaroi se bombardimi i kampit do të vriste të burgosurit, ndërsa bombardimi i linjës hekurudhore ishte i pamundur. Në vitin 1943, brenda në kamp organizua një grup me qëllim që të nxjerrte jashtë kampit sa më shumë informacione mbi ato që ndodhen aty. Ata gruposën në dhëna të ndryshme me qëllim që një ditë zbuloje e vërteta. Primo Levit, shoku i tij i burgut, i kishte thënë: "Kampi është një makinë e madhe, e cila do që ta shndrojnë kafsh, por ne nuk duhet bëhemi kafsh. Ai që do të mbijetoj, duhet të tregoj gjithçka, i jap dëshmi. Që të mbijetojmë, duhet, së paku të ruajmë skeletin, konturët e dukshme të civilizimit." Para rënës murës Berlinit, muzeu shquje për lavdin që i thurte ushtrisë kuqe. Dhe në atë kohë plaka memoriale e vendosur nga sovjetikët, por e mbështetur dhe nga autoritetet polake fliste për 4 milion të vdekur, por luftimet e më vona flasin për 1 milion e 100.000 të vdekur, 90% e tyre hebrej. Përveç të tjerash, në shti muzeu polak e shikon paktin gjermano-sovjetik të mos sulmimit si një shitje që i bëri Stalini Polonisë. Numri sakt i viktimave është e vështirë të përcaktohet me saktësi, sepse para ikjes së tyre gjermanët shkatruan shumë dëshmi. Vetëm dëshmit në gjyqin e Nurembergut përpiqen të bëjnë diçka në këtë drejtim. Rudolf Hoess, komandanti burgut nga viti 1940 deri në vitin 1943, tha se 2 milion e gjysmë hebrej janë vrarë në dhomat e gazit, ndërsa gjysmë milioni kishin vdekur në mënyrë natyrale, sipas tij gjithmonë.
Libri të vdekurve në Auschwitz i zbuluar në arkivat sovjetike flet vetëm për atë që është regjistruar. Në vitin 1996, Gjermania e bëri 27 janarin, ditën e shërimit të Auschwitzit, ditë zyrtare për përkujtimin e viktimave të nacionalsocializmit. Në 2005, Parlamenti Evropian e kujtoi për vjetorin e shërimit të kampit me një minutë heshtje dhe me këtë rezolutë. 27 janari vitit 2005, për vjetorin 60 i shërimit të kampit të vdekjes Auschwitz-Birkenau, u vranë 1.500.000 hebrej, Rom, Polak, Rus, si dhe të burgosur dhe vendeve të tjera, nuk është vetëm një rast i veçantë i europianëve që të kujtojnë të merrin e pafund dhe tragjedinë e Holokaustit, por edhe për të kujtuar rritjen e antisemizmit në Evropë dhe për të hapur sytë në rrezikut të persekutimit të njerëzve në bazë të racës, origjinës etnike, religionit, klasifikimeve sociale dhe orientimeve politike apo seksuale. Mohusit e Holokaustit, ndryshimin e numrit të të vdekurve në pllakën përkujtimore, përpiqen ta përdorin për propagandën e tyre. Pra nëse historianët nuk arrin të ngulisin këtë shifër, thon ata si mund të marrim Holokaustin për të besueshëm. Libri i të vdekurve të Auschwitzit është përdorur nga mohusit për të njëjtin qëllim, me që ky burim i veçantë përmbledh një listë të hollësishme të emrave të viktimave. Mohusit kanë ardhur në përfundimin se ajo është bindëse, megjithëse kjo rrezon dëshmitë dhe zbulimin e historianëve të nderuar të Holokaustit. Megjithatë, shumë dëshmitarë thonë se SS-et ishin skrupuloz në regjistrimin e emrave dhe numrit të aftëve për punë. Mirë po, ata që shkojnë tretë në dhomat e gazit nuk janë shënuar. Kohët e fundit, media dhe Ministria e Jashtme e Polonisë kanë pasur kundërshtime për përdorimin e shprehjes kampi polak i vdekjes kur flitet për Auschwitzin. Sepse ju duke se fraza transmetonte gamimisht se polakët, më fort se sa gjermanët, e ngritën Holokaustin. Më një prill të 2006, zëdhënësi i qeverisë polake tha se i që kërkuara UNESCO-s që ta ndryshonte emrin kampi i përqendrimit Auschwitzit në ish kampi gjerman nazist i përqendrimit Auschwitz-Birkenau, për të teksuar se kampin e ngritën nazistët gjerman e jo polakët. Më 12 korrik 2006, UNESCO pranoi të bëheshin konsultimet më teshme. Më 28 qershor u shpallë se emri i ri që Auschwitz-Birkenau, kampi gjermano-nazist i përqendrimit dhe i shfarosjes. Dy regjisorëve polak ju është dhënë leje për xhiruar filmat respektiv në Auschwitz. Njëkohësisht, disa miniserie televizive kanë xhiruar skena Holokausti. Mirë po, kjo leje ju mohua të famshmit Steven Spielberg për xhirimet e filmit të tij Lista e Schindlerit. Për skenën e arritjes së trenit me gratë, është ajuar një kamp jashtë Harkut, të portës së vdekjes. Në shkurt të vitit 2006, Polonia u mohoi vizat hyrëse disa studiuesve iranian, të cilët kishin planifikuar të vizitonin Auschwitzin. Ministri i jashtëm polak tha se do të pengonte Iranin për gjurmimin e shkallës Holokaustit, të cilin presidenti iranian Ahmedinejad e kishte cilësuar si fals. Megjithëse nuk ka shumë dëshmitar të asaj kohe, ka ende të mbijetuar nga kampi Auschwitzit që mund të tregojnë historinë e tyre në ditën e përkujtimit viktimave të Holokaustit. Nuk mund ta mendonin, aq më tepër imagjinonin ushtarët e armatës kuqe në marshimin e tyre drejt Berlinit me 27 janar të 45-s, se do të zbulonin ekzistencën e kampit të përqendrimit në cilësinë e sipërme e që ai vend do të bëhej simbol i shahut dhe ikonë e ditës së përkujtimit viktimave të Holokaustit. Kishin parë gjëra më të këqija më parë ushtarët sovjetik. Treblinkën, kampi i shfarosjes ku 900.000 hebrej kaluan direkt nga trenat në dhomat e gazit. Sobiborin dhe Belzecin, që prej vitit 1996 në Gjermani përkujtohen me 27 janar viktimat e nacionalsocializmit. Në këtë ditë, me vitin 45, ushtarët sovjetik patën shiruar të burgosurit e kampit të Auschwitz. Zgjedhja e kësaj date për shënuar këtë përkujtim ndërkombëtar është bërë duke u nisur nga fakti se pikërisht me 27 janar të 45-s u qirua kampi më i tmerrshëm i shfarues e hebrejve përgjatë luftës së dytë botërore. Kampi i Auschwitzit i vendosën në Poloni. Paradoksalisht, kampi u qlirua nga Austria, një shteti po aq brutal sa dhe Gjermania naziste e Hitlerit. Kjo ishte armata e kuqe e Stalinit, e cili pa dallim nga Hitleri, që vriste në emër të luftës së racave, bënte të njëjtën punë të pisë në emër të luftës së klasave. Sot janë më shumë se 1.300.000 veta
që në harkun e një viti vizitojnë Muzeun e Auschwitzit. Më shumë se ata që shkojnë për të parë të gjithë vendet që lidhen me këtë periudhë të marrë së bashku. Nga këta 550.000 janë polak, ndërsa të tjerët vijnë nga vende të ndryshme të botës, student, janë ata që përbëjnë 2/3 e vizitorëve. Këto statistika janë të rëndësishme sepse numri i vizitorëve që prej vitit 2001 është në rritje të vazhdueshme. Në ish kampet e përqendrimit vijnë edhe 53.000 korean, 8.000 japonez, më shumë se 10.000 kinez nga Singapori e tjerë e tjerë. Esther Bejarano është 86 vjeç. Ishte 18 kur kjo grua u dërgua në kampet e përqendrimit të Auschwitzit. Thotë se muzika e ka shpëtuar. E lindur në 15 dhjetor të vitit 1924, ende sot ka 20 fort të bukur. Ishte 20 prill i vitit 1923, për shkak se kishte familiaritet me pentagramin, u mor në orkestrën e femrave në kampin e përqendrimit. Në fillim me fizarmonik, pastaj me flaut. Herët në mëngjes dhe mbrëmjen e vonë, qëndronte në këmbë përpara portave, duke shoqëruar me muzikë hyrjen e daljen e të burgosurve të detyruar për bërë punë të detyrueshme. Duhet lunte muzikë, dhe kur duhet priste në hyrjen kryesore të deportuarve të ri. Ditë errta, plot ankth, uri dhe dhunë, shifnin kufomat e të burgosurve të vdekur nga vujti, të hedhur mi karroz që të qoheshin krematorium. Gjithmonë vinin të deportuar të ri. Ne e dinim se shumë për tyre do të përfundonin direkt në dhomat e gazit, por prap duhet i prisnin me muzikë. Shumë për tyre me siguri e kanë menduar se aty ka muzikë, nuk mund të ketë shumë dhimje, dhe për ne ai mendim ishte një peshë madhe. Shumë për tyre nuk arritën dot të mbijetonin, por Esther, akoma në moshë të mitur, arritë të mbijetonte. Pas luftës emigroi në Palestinë, por në vitin 1960 u kthye në Gjermani bashkë me fëmijën dhe burrin. Esther sot është një bashkëthemeluese dhe presidente e Komitetit të Auschwitzit në Gjermani dhe presidente nderi i shoqatës për ndjekur nga regjimi nazist. Pavarësisht asaj që ka parë e ka jetuar, Esther i këndon paqes dhe dëshirës për një shoqëri të barabartë. Rolf Josef është një tjetër i mbijetuar që tregon historinë e tij. Ai sapo ka mbushur 90 vjeç para disa javëve. Fakti që ai ende jeton është gati si një mrekulli. Si hebre berlinez, ai ka shpëtuar disa herë arrestimit nga nazistët, transportimin të kampeve të përqendrimit dhe ekzekutimit. Rolfi është rritur në lagje në Veding, aty ka shkuar në shkollë dhe këtu si 12 vjeçar e ka ndjerë se çfarë do të ndodhte si hebre. Në vitin 1933 na erdhi një mësues i ri. Ai erdhi me uniformën e SA-ve, trupave paramilitariste të Partisë Punëtore Nacional-Socialiste Gjermane. Pyetja e parë që bëri ishte: ka ndonjë hebre në klasë? Kur unë ngrita dorën e kuptova. Nga jo dit me iku busqeshja. Kështu ndodhi. Çdo dit a i më thriste para klasës dhe më qëllonte. Rolf Josef e rrëfen me fjalë thjeshtë historinë e tij. Si e morën prindrit në një kamion për transport mobiljesh dhe dërguar në Theresienstadt. Ishte 6 shërsori 1922, kur i pa për herë të fundit. Disa muaj më vonë, veta ju arrestua në rrugë dhe për javë të tëra u morën pyetje e u torturua nga Gestapo. Pastaj më dërgua në Auschwitz, ka qenë një tmerr. Si na futën të gjithëve në një vagon, 6 të rinë pranga, me 50 gra e fëmijë. Si bërtisnim dhe të rrisnim ata, ishte e tmerrshme. Ishte një djalë me ne, një holandez që thoshte: ju nuk e dini ku po shkoni, po që se shkojmë kështu të lidhur në Auschwitz, do të përfundojmë direkt në soba gazi. Por Rolf Josef ishte gjetur një darë me cilën mund t'i kpuste prangat. Për ne nuk ishte më rëndësi. Kemi kërcyer nga treni në lëvizje. Ai ka treguar shpesh historinë e tij dhe nuk i duhet të gjej fjalët e duhura. Me qindra herë ai ka rrëfyer atë para fëmijëve dhe të rive në shkolla apo qendra kulturore. Ka treguar yllin hebre dhe fotografinë e spitalit hebreve ku ndejnë nën pretekstin e lisë. Dhe kur donin ta merrnin Rolf, përseu nga dritare ka të dytë dhe me shtyllë kurrizore të thyrë jam bathi. Bashkë me vllahën gjeti mbështetje për 3 vjet te një grua e varfër që mblidhte në mbeturinë. Historitë e kampit të Auschwitzit, të vdekjeve, masakrimit, torturave, eksperimenteve gjakatare vazhdojnë të kenë një hon edhe sot e kësaj dite. 27 janari
i vitit 1945 ishte hapja dhe maskimi për balë botës i një krimi makabër, një krimi masiv i kryer në një ideologji jashtëzakonisht vrastare e quajtur nacional-socialism.